për këtë vizit, unë kam kënaqësinë të kem zotin Adrian Shtuni, ekspert i çështjeve të sigurisë dhe marrëdhënieve ndërkombëtare. Shtuni, kënaqësinë të kem të bisedë. Përshëndetje. Atëherë Shtuni, çfarë do të thotë vizita e Antony Blinken në Tiranë, sipas teje? Është një vizitë e pritshme për Shqipërinë. Mendoj pat edhe nga deklarata e zotit Blinken, e zëdhënësit në fakt, zotit Blinken. Mendoj Shqipëria konsiderohet nga Shtetet e Bashkuara si një partner mjaft i rëndësishëm, një partner kyç për stabilitetin rajonal dhe është një aleat i besueshëm, i qëndrueshëm, konsekuent, kur vjen puna tek përballje me sfidat globale dhe jemi një kohë e cila ka shumë sfida globale. Prandaj them që për disa arsye është e justifikueshme ose e pritshme një vizitë e tillë. Shqipëria ka luajtur një rol decisiv në Këshillin e Sigurimit të OGB-s, kur ishte si antare, në pozitën si antare përkohshme gjatë 2023-shit, dhe ishte po në të njëjtën kohë edhe bashkëpen mbajtëse me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë e përmenda janë kohë mjaft të trazuara, ka treguar pozitën e saj si një aleate kurajoze, një aleate aftë, një aleate mjaft të besueshme Shtetet e Bashkuara. Dhe mendoj se në një farë mënyrë kjo vizit është një përgëzim, një vlerësim nga ana e Shteteve Bashkuara për një punë të bërë në mënyrë të paqme, për një punë shumë të mirë dhe për rezultatet të cilat janë mjaft të dukshme në sferën e diplomacisë për një vend të vogël me kapacitetet modeste siç është Shqipëria. Kështu që ka përgëzim, mendoj, për një rol mjaft të rëndësishëm që ka luajtur Shqipëria. Dhe unë i përmenda pastaj sfidat e tjera globale, dhe jo vetëm globale, por janë dhe sfidat e tjera cilat janë mjaft rajonale, janë tek dera e shtëpisë së Shqipërisë, po flasim për situatën në rajon. Është një situatë mjaft e ngarkuar, ku ka her pas here tentativa destabilizimi, sidomos në veri të Kosovës, po përgjithsisht në zonën e Kosovës dhe për te. Kështu që Shqipëria ka një rol të rëndësishëm, siç e pat edhe në deklaratë, që ka një rol mjaft të rëndësishëm për stabilitetin rajonal, sidomos në lidhje me problemin e Kosovës. Dhe e fundit pastaj mendoj ishte koha për një vizitë të tillë, pasi janë bërë 8 vjet nga vizita e fundit e një sekretari shteti në detyr të Shtetet Bashkuara në Shqipëri. Ka qenë hera e fundit në 2016, ku ka qenë John Kerry në atë kohë që ka ardhur, pikërisht diku nga shkurti i atij viti ka qenë. Dhe mendoj, pra kjo ishte është një vizitë e cila edhe një herë lajmëron, ashtu siç pritej, që do të ketë forcim akoma të tepër të aleancës, një aleancë e cila është e rëndësishme për të dyja vendet, një aleancë e cila do të vazhdojë të krijojë të mira për të dyja vendet dhe për aleancën e NATO-s në përgjithësi. Shtuni, tek mesazhet që mund t'i jap Antony Blinken në Tiranë, padyshim veç atyre që ti përmende, me drejtë gjitha qëndrojnë, mendon që Blinken do ndalet edhe tek situata e brendshme në Shqipëri, tek situata politike apo për një sekretar shteti nuk mund të merret me problemet e brendshme të një vendi? Shtoj këtu fakti që problemi brendshëm është dhe Sali Berisha, personin që e shpallën non grata. Po, më këtu do e të dilja. Nuk ka një mënyrë për të ndarë sigurinë e brendshme ose zhvillimet e brendshme të një vendi aleat nga aftësia të vendi aleat për të qenë një aleat i besueshëm, një aleat një pozitë të mirë. Kështu që normal që zhvillimet e brendshme politike ndikojnë tek aleanca, ndikojnë tek marrëdhëniet midis aleatëve. Kështu që nuk ka një mënyrë për ta ndarë dhe për të thënë ose nuk merret zoti Blinken ose domethënë ministri i jashtëm në këtë rast me punët e brendshme, sepse është pikërisht zoti Blinken i cili e ka nxjerr deklaratën, nëse e mbani mend, për shpalljen. Po. Për dezinimin. Ka firmën e tij. Se ju përdorni temin non grata, ju përdorni. Po, i bie më shkurtë po. Në anglisht.
Jo, po është pak e ndryshme, po nuk kemi kohë për të futur tek ajo. Gjithsesi, mendoj që është një temë që nuk mund të përjashtohet, sepse po ti shikojmë po ta ndaj vetëm një sekond që mos ta. Patjetër. Pra, po më pyete për mesazhin. E para punës mesazhi. Mesazhi mendoj që do jetë i shumë fisht, por kuptohet se siguria dhe stabiliteti rajonal për mendimin tim dhe vlerësimi i rolit të Shqipërisë, domethënë në rajon në Ballkan, por edhe në planin më të gjerë, do jetë kryefjala. Pra vlerësimi i rolit të Shqipërisë që ka kryer deri tani dhe që vazhdon do ta kryej edhe më pas, dhe forcimi i bashkëpunimit bilateral SBA Shqipëri. Unë mendoj kjo do jetë kryefjala. Kësaj përket pastaj pjesës tjetër që më bëret pyetje, unë mendoj që prioritetet e Shteteve të Bashkuara janë mjaft të qarta në Shqipëri dhe Ballkan, janë të artikuluara nga ambasadorët, nga Departamenti i Shtetit në vazhdimësi. Ambasadorja e mëpërparshme zonja Juri Kim i kishte prioritetet të ndara edhe të qarta, edhe ambasadori Kostelanci që pritet që të vijë kur të bëhet aprovimi, edhe ai po ashtu gjatë seancës konfirmimit i ka bërë qarta se kush do të jenë prioritetet. Kështu që këto prioritete nuk janë individuale, po vijnë nga Departamenti i Shtetit. Pra, të njëjtat prioritete kërkohen edhe nga domethënë sekretari Blinken, kështu që mendoj që do të ketë një pjesë diskutimit, por nuk besoj që do të jetë për publikun, por mendoj që janë gjëra që duhet diskutohen me disa aleatëve. E para e këtyre diskutimeve është sigurisht konsolidimi i mbrojtjes së Shqipërisë, që është një prioritet kyç, por kemi parë se është një prioritet kyç po ashtu edhe forcimi institucioneve demokratike dhe gjyqësorit. Dhe prandaj Shtetet e Bashkuara kanë kohë që po investojnë në Shqipëri pikërisht për këtë. Kjo është e lidhur me zhvillimet e brendshme, sidomos politike, se kemi parë se sa shumë politikanë kanë dalë që po hetohen nga fakt, spak, shumë ndjesë ju ndërpres. Që ka qenë në nivele shumë të larta. Ndjesë ndërpres, por nga informacionet që po qarkullojnë media, flitet që Blinken do të takohet me kreun e SPAK, Altin Dumane. Të surprizon apo jo? Nuk jam i sigurt që në nivelin e departamentit, do të thënë nivelin më të lartë të departamentit shtetit, në një vizitë të tillë, unë nuk e kam parë agendën, nuk mund të them. Jo, nuk është publikuar ende, por burime herë konfirmuar, herë pa konfirmuar thonë që mes personave që do të takohet do të jetë dhe Altin Dumane. Nëse ndodh, thonë çfarë mesazhi jepet? Mesazhi është i qartë dhe unë prandaj po them, pavarësisht nëse ka takim fizik apo jo, dhe nëse është në nivelin e sekretarit të shtetit apo jo. Janë tre pika kryesore që janë përmendur në mënyrë të vazhdueshme nga ambasadorja më përparshme, Juri Kim, dhe ambasadori në Qipritit, pra Kostelanci. Dhe prapë e them që këto janë prioritetet përcaktuar, jo individualisht, po janë përcaktuar nga Departamenti Shtetit. Kuptohet, e përmenda që e para është konsolidimi i mbrojtjes, që është së Shqipërisë, aftësive mbrojtëse të Shqipërisë, duke përfshirë edhe mbrojtjen kibernetike, sepse ka pasur sulme nga Irani e kështu me radhë, dhe ka pasur ndihmës të shtuara nga Shtetet e Bashkuara për konsolidimin e aftësive mbrojtëse të Shqipërisë. E dyta, dhe është shumë e rëndësishme, kjo është forcimi institucioneve demokratike dhe gjyqësorit. Do të thënë me fokus të veçantë tek lufta ndaj korrupsionit, krimit të organizuar. Dhe kjo do të jetë një ky element do të vazhdojë të jetë një prioritet. Normal që do të diskutohet nëse është një nga tre prioritetet kryesore të Departamentit të Shtetit. Kështu që e treta pastaj ka qenë forcimi i klimës biznesit dhe integrimit rajonal të Shqipërisë me një treg të përbashkët me vendet e tjera, sepse kjo pastaj do jetë një hap drejt avancimit në për të arritur në Bashkimin Evropian. Por e dytë, pra, kjo që përmendëm është shumë thelbësore, që forcimi institucioneve demokratike dhe gjyqësore është një prioritet absolut, që mendoj kjo pyetje që më bëre shkon pikërisht tek ky prioritet i njohur. Kështu që mendoj se nuk do të habitet dikush nëse kjo është pjesë e diskutimeve. Kështu ne, fakti që Blinken vjen në Tiranë, më pas shkon në Munich,
tek konferenca sigurisë që është mbyni. Ka lidhje mes tyre? Mendoj që lidhja mes tyre është siguria. Jemi në një situatë mjaft të komplikuar të sigurisë me sfidat shumë fishta, si me konfliktin në Ukrainë, me konfliktin në Gaza, problemet që unë i përmenda në Kosovë, intensifikimin e këtyre përplasjeve, shumë problematike për vendimin tim, e pat edhe qëndrimin e Shteteve Bashkuara sa i përket vendimit të fundit të Bankës Qendrore të Kosovës, që duket se ka pasur shtyrje politike, dhe ambasadori Hovenier ka dalë e ka kërkuar qartë shtyrjen e vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës për pezullimin e përdorimit të dinarit në transaksionet cash. Tani e pam edhe që në Këshillin e Sigurimit zoti Kurti u thirr, u bë ai lloj diskutimi. Mendoj që këto lloj çasje që janë problematike, vazhdon çasja kokmëvete dhe po ta shikoni edhe shprehimisht çfarë tha ambasadori i Shteteve Bashkuara në Kosovë, ishte që janë shumë të shqetësuara Shtetet Bashkuara nga kjo lloj çasje në vazhdimësi, dhe bile tha që Shtetet Bashkuara kanë për ta pasur mjaft të vështirë duke pasur parasysh këtë lloj çasje nga ana e autoriteteve të Kosovës që të avokojnë në favor të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Këto janë probleme për mendimin tim që duhet të bëjnë zotin Kurti të reflektojë dhe klasën politike të Kosovës që të reflektojë, sepse po humbet jashtëzakonisht kohë dhe po krijohen probleme me aleatët, probleme të cilat nuk kanë nevojë që të krijohen. Unë e kam thënë dhe më përpara dhe përsëris, ka fitore që kanë çmimin më të lartë se që kanë vlerën. Kjo është pseudofitore. I duket sikur është një gjë e madhe që disa pensionistët nuk do të marrin pensionin me dinar dhe nuk do ketë transakcione aty me dinar në veri. Nuk është një fitore kaq madhështore. Fitoreja ka për që, kjo është pseudofitore. Fitore do jetë normalizimi i marrëdhënieve dhe gjithçka duhet të bëhet në koordinim të afërt, të ngushtë, të vazhdueshëm me aleatët, me Shtetet Bashkuara, sepse janë të gjithë këto aleatë janë pjesëmarrës aktiv në gjithçka që ndodh në Kosovë, në gjithçka që ka ndodhur në Kosovë, në shtetformimin e Kosovës, në mbrojtjen e Kosovës, në të gjitha aspektet. Që nuk mund të ketë asgjë pozitive që vjen nga kjo lloj çasje kokmëvete. Në këtë moment unë nuk e di apo kuptohet qartë nga politika në Kosovë, po Kosova nuk mund të jetë më e fortë, as ekonomikisht, as ushtarakisht, as ndërkombëtarisht, pa mbështetjen e aleatëve dhe pikë së pari pa mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Në momentin që të del ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës, thotë në mënyrën se si po vazhdoni të veproni, kanë për të pasur shumë vështirë të ju ndihmojmë. Kjo duhet të jetë një këmban zgjimi për mendimin tim, sepse nuk është një veprim aksidental, është veprim në vijimësi, është njëri prej atyre veprime që në vijimësi po dërgojnë mesazhin e gabuar drejt aleatëve. Prandaj duhet ketë fillim në këtë rast, sepse jemi në një kohë shumë të vështirë me shumë sfida rreth e përqarë Kosovës. Kështë duhet ketë fillim. Oke, okay, Shtune, faleminderit për këtë analizë lidhë me të temë, por do duhet ndalim e ty dhe tek një tjetër zhvillim, pasi është publikuar intervista e shumë komentuar e presidenti rus Vladimir Putin me gazetarin Carlson. Për gati 2 orë, Putin foli për luftën dhe kushtet e ti për paqe me Ukrajinën. Ndjekim pak këtë material dhe këthejmë së rishme për të komentuar. Intervista e presidentit të Rusis Vladimir Putin me ish gazetarin e njohur amerikan të Fox News, Tucker Carlson, si kundë pritej kanë gjallur shumë polemika, ku shumë kritik janë shprehur se ju bëje hon propagandës së shefit të Kremlinit. Vëmendja në intervistën që zgjati 2 orë dhe u dominua nga Putin, ishte pikërisht tek Ukraina, nëse do të arrihet një paqe. E pa dyshim u fol edhe për raportet me NATO-n dhe SHBA-n. Putin u shpreh se është i gatshëm për një marrëveshje paqeje, por vendosi dhe kushtin e tij, duke theksuar se SHBA duhet të ndalë mbështetjen për Kievin. Putin
i bëri thirrje Washingtonit të bëjë trysni Ukrainës, të ndalë luftimet dhe të arrinë marrëveshje me Moskën, e cila tashmë ka pushtuar një të pestën e Ukrainës. Rusia do të luftojë deri në fund për interesat e saj, por nuk do të zgjerojë luftën në Ukrainë, në shtete si Polonia apo Lituania. Do të dërgojë trupa shtesë të këshinjët vetëm nëse na sulmojnë, u shpreh Putin. Presidenti i Rusisë nënvizoi se Rusia kishte qenë në prag të arritjes së një marrëveshje me Ukrainën në prill të vitit 2022, gjatë negociatave të paqes në Stamboll, por kjo nuk u arrit për shkak se ish-kryeministri Boris Johnson e prishi atë. Ai pohoi se ish-kryeministri dekurajoi Zelenskin nga nënshkrimi kësaj marrëveshjeje. Megjithatë, Putin sërish u shpreh optimist në arritjen e një zgjidhjeje në të ardhmen. Para intervistës, gazetari amerikan Carlson pretendoi se gazetarët e tjerë perëndimor nuk ishin qenë të interesuar të intervistonin liderin rus, megjithëse BBC dhe shumë media të tjera deklaruan të kundërtën, duke nënvizuar se Kremlini kishte ignoruar kërkesat e tyre. Sipas kritikëve, edhe gazetari i njohur e përdori intervistën për interesat e tij. Shtune? Po, unë pash intervistën, një intervist e stërë zgjatur. Ishte, nuk ishte asgjë të re thelbësore në atë intervistë, realisht ishte një çorb e ringrohur e tezave që Putini ka hedhur edhe më përpara. Janë teza kryesisht të dyshimta ose të rreme, me një histori selektive që sa duket megalomania e Putinit dhe ambicjet e tij, deliret, paranoja e kanë kthyer historinë në diçka që është kreative. Ai e shikon gjithçka që ka ndodhur me një lente të tijen që është kompletet deformuar, sepse ashtu intereson atij dhe ai është totalisht i izoluar nga realiteti, sepse është i rrethuar nga njerëz që i thon vetëm po, kështu që nuk ka mundësi që të shikojë realitetin me një sy më objektiv. Dhe kjo ishte e dukshme nga i leksioni gjatë që nga Genghis Khani, vajti u futte kivat ruse në domethënë që janë këto domesjetës, domethënë principatet slave si i thon. Merte bënte një histori të çorb aty dhe pastaj u fut jo Stalini, jo Lenini, jo si u krijua ky shteti Ukrainës që është artificial, ndërkohë që Ukraina është krijuar në 1917, ai thoshte e krijoi Stalini më mbrapa. Kjo do të thënë kushdo që e njeh historinë dhe ka studiuar pak mjaftueshëm e kupton se çfarë lloj domethënë manipulimesh ai bënte aty dhe pse. Dhe prapo e them, gjëja kryesore që un pash aty është në vazhdimsi mënyra se si Putini e shikon Rusin si viktim. Është një gjë që e kemi parë të njëjtën gjë, e kemi parë edhe në Ballkan me Serbinë. E shikon veten si viktim, ndërkohë që ishte agresori. Ndërkohë që është agresor. Pra, Putini ka këtë lloj vështrimi që shikon Rusin si viktim të perëndimit, viktim të padrejtësive. Të njëjtën gjë që e tham, domethënë e bën edhe Serbia, edhe ai e tha bile, edhe për Serbinë tha, kur foli për luftat në Jugosllavi, tha serbët kanë vujtur shumë, tha, me gjenerata të tëra dhe ne jemi afër tyre. Në fakt që ata kanë qenë agresorët, Pra kjo e tregon fare mirë qasjen e deformuar që ka, vështrimin e deformuar që ka Putini për historinë. Dhe ka edhe një aftësi të çuditshme për mendimin tim që nuk arrim dot të shikoj përgjegjësitë e Rusisë në atë gjendjen ku e ka futur Rusinë. Dhe nuk e kupton realitetin, sepse është i pushtuar nga ëndrat e mëdha delirante që ka për të riformuar një Rusi perandorake, gjë që për mendimin tim është totalisht delirante dhe mjaft që të shikojmë kushtet në cilat është Rusia aktualisht, aftësitë e saj të reduktuara, qoftë në krahasim edhe me BRSS-n, me Bashkimin Sovjetik, pra. Fuqia ekonomike e ta shpjegoj vetëm pak me domethënë vetëm për të kuptuar esencën pse mendoj që janë ëndra delirante, nuk është thjesht deformimi i historisë. Fuqia ekonomike e Rusisë me GDP është 1.8 trilion në 2024. 2023-shin për projektuar për 2024. Që do të thotë se ka fuqi më të vogël se sa të Kanadas. Si ta shpjegoj, nuk krahasohet as me ekonominë e New Yorkut, si shtet, një nga shtetet e Bashkuara.
Kurse fuqia e NATO-s është 50 trilion. Rusia 1.8 trilion, NATO 50 trilion. Tani, 27 trilion e kanë shtetet bashkuara, më shumë se gjysmën e GDP-së të vendeve të NATO-s. A ka mundësi këtu për të përballur e për të përplasur me NATO-n? A ka mundësi këtu që të vazhdoj me këto animozitete dhe me këto lloj qasje grabiqare? Sepse me Ukrainën e ka bërë, sepse Ukraina nuk është vendi NATO-s, po kush vendet e tjera janë gjithë vendet NATO-s tash aty. Kështu që kjo lloj posture, kjo lloj qasje e kërcënuese e Putinit, që ju s'po na merrni seriozisht neve, se neve mund bëjmë kush e di se çfarë. Po, i ka armët nukleare. Por vërtet që do përdori armët nukleare, ajo është formula për asgjësimin e gjithçkaje. Dhe edhe po të shkojmë edhe nga aspekti popullsisë. Mos harrojmë, Rusia është një vend në tkurje, është një vend i cili sa më tepër shkon koha, aq më i vogël bëhet nga popullsia. BRSS-ja, Bashkimi Sovjetik, kishte popullsi më të madhe se Shtetet e Bashkuara në atë kohë, ishin diku në 1990-ën, 91-ën kur u shpërb BRSS-ja, popullsia ishte pothuaj 300 milion, e BRSS-s. Aktualisht popullsia e Rusisë është 145 milion. Është as gjysma e asaj që ka qenë BRSS-ja. Kështu që nëse Bashkimi Sovjetik mund të ishte kërcënim edhe nga popullsia, edhe nga madhësia, edhe nga madhësia ekonomisë e gjitha, Rusia është një vend në tkurje, është një vend me më pak popullsi, me një ekonomi e cila sa më tepër shkon edhe ul intensitetin e saj, që është komplet ekonomi ekstraktive. Vetëm nxjerrin naftë, gazë, gjithë i shesin, për çfarë ekonomi e ka, me çfarë do ta bëj luftën Putini. Kështu që për ta përmbyllur, unë mendoj ky është problemi kryesor që është delirant, është megalomaniak, ka ambicie të cilat janë totalisht agresive ndaj vendeve të vogla, në kufi që i ka, por unë mendoj që ai është duke shkuar në drejt shkatrimit, nëse do të vazhdojë në këtë mënyrë dhe nëse do të hap konflikte ose do tentoj në çfarë do lloj mënyre të hap konflikte me vendet NATO-s. Nuk ka asnjë lloj shansi që të bëj diçka më shumë. Shtunë, shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi dhe privilegj të bisedoj me ty. Të uroj një vijim ditës sa më të mbar. Faleminderit edhe një herë. Gjithashtu, gjithë mirë. Okej, dashur miq, këto ishin zhvillimet që kishim zgjedhur për sot. Për lajmet më të fundit nga vendi, rajonet e botës, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Unë do të takojmë sërish nesër në orën 10. Deri atëherë, kalofshi bukur.